Bit, e cila është doshme të subordinu. Momente ku pëndodhin që to për janë divorce, tu ndopë si qënë. Kjo artikullim është i gabushëm. Nuk është i gabushëm, sepse vazhdo në dhe sotë. Emancipimi femrës është pasuria ma madhe e kësa shëqërije në dekadet e fundit. Vetëm se varet shka quaj emancipim. E jo një familje, shumë familje. E tashti. E tashti, emancipimi. A është divorce emancipim? Do me thonë, është edhe emancipim. Po pra, momente që shpanohë, shumë e vërtet si familja ka rëndësi, por unë mendoj, pra po thamë, nuk po du me generalizu, edhe pse për mendimin tim për fat të keq, është shumica jo. Edukimi i gabueshëm fillon në familje. Unë personalisht jem rrit në një familje ku jem eduku gabimisht, sepse mu më kanë mësu që ti e vajzë, mu nuk më kanë pasi si individ të barabar dhe mu eduku si individ njëjtë si vllai jem, edhe ato ma shumë është bëpë i nonave, po në atë kohë nuk i fajsoj se të shkrujnë su. Por mos i projektoni përvojat personal. Po kjo shumica. Jo, nuk o shumica. E tash, pra për po njësë është me përvojës personale. Ne me ndojmë që si me duku ndryshe vajza. Unë e sot i gëzoj plëcësht drejta të mi, ama shumë se plazë në temi. Po mu më shdo shumë e luftu për mi bindë prindë mi, se në fakt, unë kam të drejta që nuk për mi jep ti, më takojnë përse. Sigurisht. Por, shëqëria jonë edhe për mu kjo shqetsus se vazhdojnë. Pra po tham, ju nuk di për cilës përvoj për njësni. Unë për njësna për një përvoj që bukur shumë dalë në teren. Ma shumë këm dalë të kalumen, po halot dalë në teren. Po, edhe unë kam shumë kritika për organizatat e shëqëri civile. Unë vetë vi, begrondi e më shprej shëqëri civile, por e kam të kufizuar shumë aktivitetin e vetë në kryet qytet, me reagime në vend që... Por në vend që dalin të punoj, nuk apo thom, në edukim. Arsimin është një nga edukimi ku, ta shtilat, hajde të thasëm edhe për rolin e media, sepse unë mendoj që edhe mediat duhet haloma shumë. Soher, unë jam gruja e vetëm që jem panel edhe duhet më shtuj me gra, edhe duhet me ngrit zonin, sepse s'klojnë asme pojnë. Soher, gruja, e sidomos ato që tentojnë me konë me pos zonë publik, jo dëmës dëshmërisht vesh në politikën publik, tre fish gjykohet ma shumë, fyhet, kërcnohet, unë kërcnohet në baza ditore në rjetët sociale, kur kur së shkanë. Në visë një fjallë me shku për kërë ministrën, ose për ministrën, ku do qëtë, i shkanë policia me njësi speciale, ati që shkru në Facebook, kemi pos raste, edhe për opozitës, edhe për deputeta. Isha i rasti i që u dënu për Abdulla Hotin që e ka kërcnu aj mërgjimtari. A disa shpesh nga kërcnoj neve. Dhe shteti nuk bën kur gjo. Pra, derisa ne nuk merime me fenomenin përse, me qëshen, por kujna pindol, nuk kemi me mujt me luftu. Edhe prapë, thom, unë prapë për mund do të më kujtë të shkaku. Pajtona me doktorin, me ish ministrin, se... Ti dush me eduku, edhe, jo, në fakte u ta tha, na edhe që ta vrasësit, kur isho reagimet për ta, është njëjtë bre, duhet me vra, duhet me vjerë, duhet dënim e vdekit, ka dalë bre në alë takë qyrum, qka, na kena përëllu që ato, që pse ndodhe, ta shë nuk po thëmë së përdu me arsujtu atë vrasin, sepse për mu vrasja si akt, ose mja morë diku jetë, nuk ka asë një loj arsye, që ty duhet me pruden që atë moment. Por, qësh është e mundur që të na, ajo shijet si diçka që ti mundesh me bo, diçka instrument që ti e zgjidhë problemin. Pse na arritëm si shoqni, edhe problemi është si po bëhet fenomen, edhe na qka ndodhim, e shpallim një ditëzije. Që kjo ditëzije që e shpallim nesër, a komi parandalu? A komi dojnë që nesër mos me posër ose tjera?